Deri kumën qkoj i pejgamberi madhë, ishte mi dysë dysë prova. O qkojnë të në burg, o ty në botën e imoraliteti që kërkon dhe Zulejkhaja. Tha Rabbi, e sëgjë në ahabu i leje, mimma i jetë unë një leje. Tha i madhi zëtë të qofë shafal, tha burgu është i dëshirushën për mua, për para asaj që më stojnë. Deri këtu shkojnë pejgamberi, për trujt parimet, për trujt pasërtim, për trujt integritetin, për trujt dignitetin e vetë. Tha i madhi zëtë, burgu është me i dëshirushën për mua, se sa unë të pojtë të vepër i morale. Që deri ku shkon pastërtia, kthjellësia për mos shkelë në nënën e dikujt, në motrën e dikujt, në bashkëshorten e dikujt, në vajzën e dikujt, shkoj edhe në burg, s'ka problem. Ti sot s'po shkon në burg, ç'ke që e bën? Se se frenon vetëm, se se formon vetëm, se se nuk e fistikëron vetëm, se se ndërton familjen, se se don bashkëshorten, se bashkëshortja nuk e don bashkëshorten, se futesh në realitetin e kod social, që të prek, lëndon, të çon në hel, të prish stabilitetin, të prish themelet e jetës, të bën një tarë me jetë të shëndrishme, hum dashuria, hum mirësia, hum begatia, hum bereqeti, hum dreqimi, hum dita, vjen nata, vjen e keqja, vjen helmi, vjen shejtani, mallkup, humbe këtu, humbe në botën tjetër, s'del do të dinjitos për para të madhit Zot, po të dalësh me plagë dhe me mëkate të mëdha. Dhe thot, sun djus i madh i gjithësisë, e rujta, thot Jusufi nga kjo, dhe mbas një farë kohe dërgun atë në burg. Tani, ku jeni? U rujt nga kjo dhe shkoj në burg. Jusufi në burg, këto sot në burg, ku është ndryshimi? Ja ta themu ndryshimin e madh. Jusufi në burg, nën kujdesin dhe nuk e haron dhe sëndjusi suprem. Ky në burg, shejtani se dimon dot. Kjo në dalim. Kdo që t'jesh, mos kime rak. Po qemet madhin zot, t'jesh këtu. Rishe, e gjithë filozofia është ke zemra që ke. Që ofse je i sinqerë, gjithë bota të kesh kundër, rriqe. Që ofse zemrën e ke prish, që ofse moralin se ke, gjithë bota me të dash, nuk e ka vlerë. Jusufi në burg, sot ke në burg sa të duash, ishte në kujdesin e të madhit Zotë. Shkoj në burg, nuk u mërzit, i shkëtoj në trigës femra, dhe po. Në kujdes të në burg për atë që usë mund të në burg. I fliste njerëzve bute dhe mirë, ato që ishin tjere të ishin se këshin bërë krime. Ky i thoshtë dhe mos u mërzit, keni bërë një gabim, Zotë i falë shumë. Keni bërë një gabim, do të përmisojnë. Ka i rëndan të ushimin e vetë se ti kush kishtë muri. E në gjysmën e mbante vetë, gjysmën e aji të shokët burgu. Filoj dhe i bëri të burgosit të tjerë profesor. Në gretën ato në nivel, edhe i tha, inna në rake minë në muhsinin. O tha se, burg! Ke muslimane, muslimane, zot, jetë lirë! Të bëjnë me turp për me pra që bëjnë, ishte në burg, pa drejtësisht. Usil të shkëllqyshëm i mësonte atyre kush është sëmundjusi i madhe gjithësisë.